Christian Aslani po bëhet gati të transferohet në Turqi, ku do të vesh fanellën e Beşiktaşit të paktën deri në fund të sezonit, nëse të gjitha palët do të jenë të kënaqura. Konfirmimin zyrtar e ka dhënë dhe vetë presidenti i klubit turk, Serdar Ladali, i cili është shfaqur sot para mediave në një konferencë të gjatë për shtyp, ku është ndalur dhe mbi çështjen e mesfushorit që do të afrohet nga Interi. Christian Aslani po vjen, ne kemi arritur një akord me Interin dhe me lojtarin. Ka një proces të mbylljes së akordit mes Interit dhe Torinos, ai do të mbërrisë sot në darkë ose nesër në mëngjes, ishin fjalët e Adali. Sipas informacioneve që dihen deri tani, Beşiktaşi do të paguajë rrogën e Aslanit për pjesën e mbetur të sezonit, ndërsa ka një klauzul prej rreth 11 milion eurosh për blerjen e tij në fund të këtij edicioni. Por Aslani nuk ishte shqiptari i vetëm për të cilin u fol sot. Presidenti Beşiktaşit u ndalë te emri shumë i diskutuar i Ernest Muçit, i cili është dhënë huazime të drejtë blerje te Trabzonspori, ku po shkëlqen me golat e tij. Trabzonspori nuk na ka kontaktuar ne në lidhje me Muçin. Trabzonspori ka një klauzul me të drejtë blerje. Ata kanë një akord me lojtarin në momentin që firmosi kontratën. Nëse ata nuk e aktivizojnë klauzulën, Muçi do të mbetet lojtari ynë dhe do të luajë për ne, theksoi presidenti i Beşiktaşit.